Te ishi pajisur me lejen e drejtimit të automjetit, vitet e fundit është ndruar në një domosdoshmëri. Megjithatë, edhe këto subjekte tregtare po përballen me problematikat e krijuara së pari nga tërmeti i fundëntor 2019 e më pas nga situata e krijuar nga COVID-19. Fatos Kurti, i cili prej vitesh drejton një autoshkollë në Durrës, tregon se nuk kanë mundur të shpëtojnë dot krizës. Po, është vërtet, në kohën e pandemisë ne e mbyllëm aktivitetin. Dhe shumë një rënje financiare, se nuk ishim lëvizje, të filloheshin kandidat për të përgatit për patent. Mas pandemisë, kushtet tërmetit kanë pak puna, po tani po fillojnë po e marrë vetë. Ko krizi që kaloi gjithë bota, gjithë edhe Shqipëria, edhe ne e përgatum të krizë. Tani kemi filluar në kushtet normale, duke i përgatit kandidat, duke arë, duke u registruar, duke përmisur puna. Ndërko, interesi më i madh për të pajisur me lejen e drejtimit të automjetit duket se është tek vajzat në përpjestime djemt. Po thuj se të gjithë vajza janë në përpjestime meshkujt, jam shumë vajza. Dhe do të thosha që i kushtojnë më shumë rëndësi shkollës tu që bëjnë teorinë, vinë janë të rregullta, vinë për ditë, zbatojnë ato, edhe njëkohësisht edhe te praktika i kushtojnë rëndësi, po dhe djemt gjithashtu. Përsa i përket grup moshave, më së shumti janë të rinjt ata që kërkojnë të mësojnë si drejtohet automjeti. Nga ana tjetër, që të kesh një makinë, duhet të kesh edhe mundësi financiare për të përballuar kostot. Lejen e drejtimit e marrin grup moshat e reja, po 40 vjetër, që e marrin dhe për radhë. Lejen e drejtimit nuk merret vetëm për qef. Grup moshat e reja, mjeti do të kesh dhe një punë që ta mbash mirë, në ta mirë mbash edhe... Du të kesh anën financiare që ta përballosh një mjet kur e merë. Du të dalësh për zot që ta mirëmash të mjet. Ashpërsimi ndëshkimeve për shkilësit e kodit rrugor vlerësohet si drejt nga instruktori Kurti, po kështu, së bashku me kërkesën e llogarisë gjatë dhënies së provimit për katës, ndikon në uljen e aksidenteve rrugore që shpesh janë të shoqëruara me pasoja fatale, si për drejtuesit automjeteve, ashtu edhe për bashkullëtarët që me nisjen e sezonit turistik pësojnë edhe rritje. Kodi rrugor duhet zbatuar pikë për pikë nga të gjithë kandidatë, po s'ma merr mend që këta kandidatë ri që marrin lejen e drejtimit nuk i zbatojnë. Ka raste, po më shumë e zbatojnë kodin rrugor. Sepse kërkesa dhe aty kur jepi provimin testim teorik edhe në praktikë janë shumë të rrëtë. Nuk ka tolerime në praktikë, asin gabim. Po edhe këtë teoria të gjithë postuj se post në mësove, post e reke shkollë, regullisht nuk e merë do të mësimin teorik. Po të praktika nuk tolerohet asin gabim. Asin gabim, edhe unë jam koshien për këtë punë. Kursandi po gaboj të njëri njërë, dyre, tre, sa të bindët që komisioni provë aty bindët që këta kanë të drejtë të dalin në rrugë dhe mos të bëjnë shkelje të kodit rrugor. Me rastin që ndodhin të aksidentet, që shkelin rregullat e kodit rrugor, është tolerimi e zero në praktikë.